Udhëhecit propavarësisë së Katalonjës janë zotuar të shkojnë përpara me planet për të shkëputur nga Spanja, pavarësisht vendimit të gjykatës kushtetuese për të pezulluar procesin e shkëputjes. Zëvendës presidenti i Katalonjës Nois Munte tha se është vullneti politik i qeverisë rajonale për të vazhduar me planet për pavarësinë gjatë 18 muajve. Qeveria spanjolle më parë apeloi në gjykatën kushtetuese për të ndërhyrë në këtë proces. Gjykata paralajmëroi udhëhecit e Katalonjës se ata duhet të jenë në përputhje me rendin. Nëse ata nuk janë në përputhje me pezullimin, atëherë ata nuk u bindën vendimeve, shkruhet në vendimin e gjykatës së lartë në Madrid. Parlamenti rajonal i Katalonjës të hënën miratoi një mocion për të nisur procesin e shkëputjes, duke deklaruar qëllimin e pavarësisë së saj brenda 18 muajve dhe duke i dhënë 30 ditë afat për të filluar legjislacionin për kushtetutën e Katalonjës, thesarin e shtetit dhe sistemin e sigurimeve sociale.